për shqyqim prapë, dhe më thonë, 0.72, kam nevoj me shku 0.7, si që shini këtu në kruajnë ideal, 0.7 diçka, ose 6 diçka të pakten, minimum shambët që se për momentin blerja është ikon 0.736, sa më shpejt që shkoj atu është shambullin e sheskët edhe shqeqebit pakten të marrë fitimin e kësoj. I kam fitim offer $400 për momentin. Shpresoj që gjitha këtu t'i përfshi. Shitja e dytë është për momentin. Kam bo shumë shitje. Nëse shkojmë poshtë dhe shiqojmë pika shkurtë, e shef në shembull, e kam bler këtu. E kam bler me 14.729, e kam shit me 14.916. Pastaj e kam bler me 14.910, e kam shit këtë 13.993. Ok, këtu baj, unë fare pas në blej, do më thonë me të kuqë është që kam shitur, me të tu është do më thonë që kam bler, baj edhe sa. Kjo është e. Po e pras momentin vetëm që del fitim. Më falni, po e shihni live. Këtu. Del 7.4, 6, 7.2, të më honë 3.2, më falë 3.4, 3.6, del këtu. Po besoj që da shkajtit. Mirë, tani do t'ja qesim një llogari, shqyqoni se si shkon procesi. Për shembull këtu janë këto datat, data me cilën me tretin si sheni, do më thonë sot është data, më falni, 17 do më thonë e keni me 17 sot këtu datën, edhe tregon se so herë, do më thonë një herë, 2, 3, 4, dhe këtu, pastaj shkojmë me të shqyqim vetëm këtë datën, do më me tretin prej këty, pra, e kam ble 14.916 kësi GMT, edhe e kam bleje në shume kër i kam pas prej 10.000-ve. Të shqyqim vetëm me ka morë edhe, vërtit pas në morë edhe ma poshtë, kështu që më dhëtë me shku edhe ma poshtë, e shqyqojnë me tretin, gjitha kina me tretin dhe këtu. Pra kemi me tretin dhe këtu, në fillim i kam pasur 9.998.019, tash ne do e shqyqojmë, që unë e kam bler, pra, për me ditë so ka qenë fitimi sot tër ditën të mënë që kam punu në to, është të shkojmë spokën në 10.200, pra shkojmë e shenojmë totalin 10.200, pik 25, pastaj do shkojmë minus këtë shumën që kemi investuar prej fillimi, që është 9.998, minus 9.998, pik 09, barë zëmi nëse shqojmë, dhe më thonë, parafërsisht për momentin vërtet $202.16 ka dalë në brenda disa orëve që unë e kam punu në to. Nuk është keq, po mirë është, fantastike për momentin, edhe pse e shoh që kjo do më vetëm shkoj lartë edhe me lartë. $202.16 për një ditë nuk është keq, dhe më thonë është mirë se start. Këtë mund ta bëj disa herë në ditë, dhe më thonë, nëse shqyqojmë në muj, atëhere kemi një shumë ta zëm vetëm 200 nëse e shumëzojmë, nuk është shumë atë 200, herë nuk po thëmë 30, po bëjmë mbledhje 28 ditë, atëhere për vjen dikon 5.600 që dhe në fitim shamë brenda një muj. Kjo është ai opcioni, për momentin është të funksionu fantastike me mu. Nuk do të thë si gjithmonë mund është me fitu, por une ka marrë një metodë që spore e lëmtoj shumë se për këtë ati coini, pastaj kër e vrej që ai coin është i mirë, është të hecë para, e ka një e hulumtoj në përgjithësi se çfarë lloj coini është, çfarë lloj ideje kanë projekti, do të thonë para tyre, nëse projekti më pëlqen në gjithë ato edhe çka kanë realizuar, është shumë do të thonë e rëndësishme.
i bëj gjitha këto kërkime, pastaj unë investoj drejt në drejt në atë coin dhe gjithmonë e monitoroj. Nuk do thotë vetëm ky, shpesh në shkoj edhe në mënyra tjera, shembull, në coina tjerë në Binance e investoj, por nëse dëshironi ju me ditë, mundeni shembull më kontaktu, thon vërtetën për shkak që kuën e kam njerëz që shumë të zonën, um, i jepi mundësi atyre vërtet që dëshirojnë jetë të interesuar vërtet të bëjnë një pagesë për shërbimin që në kry, edhe nëse dëshironi të investoni, unë mund të jem live, ju futi juve në një grup telefonit, edhe pastaj ku t'ju dërgoj mesazh secili për juve, t'ju thon investoni tani shembull në këtë coin. Në atë mënyrë në momentin që shoh coini që është aktiv, është coini rrezikisht funksional, edhe që hecën pora, unë ju thëm me thënën to dhe pastaj shën shembull fitimet, mundi me vrej fitime so ju fitoni. Si që më pot më live i shfoqa të gjitha, edhe shpresoj që të më honë edhe ju të fitoni nga qoftë Binance, qoftë mundesh me përdorur ndonjë website tjetër gjëra tjera. Faleminderit.